Puthje në buzë. Arilena dhe Dafina do të thyen tabu me duetin e ri. Javë më parë përmes rubrikës e vërtet dhe e pavërtet, është parë për herë të parë dhe bashkëpunimi i Dafinës dhe Arilenës. Dy vajzat do të bashkojnë forcat për një projekt ekskluziv. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Numërimi për të cilin ka nisur tashmë, në një verë të cilën nuk po një ndalje, pak pasi ka paralajmëruar albumin, Dafina Moj, Dafina është gati, Arilena ka nxjerr foton paralajmërues. Dy vajzat do të ngacmojnë që në paralajmërim duke u shfaqur shumë të afërta me njëra tjetrën, projekti titullohet Thirr Policin dhe do të publikohet saktësisht sot një javë.